أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falenderojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe shumë selam me të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po takohemi sërish në emisionet tona ditore të përgatitura enkas për muajin e bekuar të Ramazanit, në këtë muaj të bekuar, në këto ditë dhe këto net të bekuara të këtij muaji, i cili është përplot mirësi, begati dhe shpërblime nga Allahu te baraka wa taala për robrit e tij, për besimtarët e sinqert. Prej kuptimeve të agjerimit është edhe ky që tani ne do ta shpalosim e që ka të bëjë me madhërimin dhe falëndrimin e Allahut për shkak se Allahu neve na udhëzoi dhe na mundsoi që të agjerojmë. Në sens, Allahu dhul xhelal kur flet për ajetet e agjerimit, ajetin 183 i cili Allahu dhul xhelal na obligon me obligueshmërinë e agjerimit, pastaj na i përmend disa rregulla. Në fund të ajeteve Allahu te baraka wa taala thot: "Wa li tukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun." Dhe ju madhrojeni Allahun për shkak se ai juve ju udhëzoi, e ndoshta ju me këtë madhrim për shkak të udhëzimit do të jeni falëndërues dhe mirënjohës ndaj Allahut te baraka wa taala. Kjo pjesë e ajetit përmban dy gjëra të rëndësishme: karshi udhëzimit që Allahu te baraka ve teala neve na ka bërë. Ne të nderuar vëllezër dhe motra, çdo herë dhe gjithnjë duhet ta kemi në kujtesën tonë dhe duhet ta përjetojmë dhe ta kemi ndjenjen e falënderimit ndaj Allahut dhul xhelal që Allahu na ka zgjodhë dhe na ka udhëzuar në Islam. Allahu na i ka mbush zemrat tona me iman. Allahu na ka udhëzuar në Islam dhe njëkohësisht na ka udhëzuar dhe na ka jap hidajetin e dur që dhe ne të agjerojmë muajin e Ramazanit. Andaj Allahu dhul xhelal kërkon nga ne që ne ta madhrojmë Allahun subhanahu wa taala me tekbire, duke thonë Allahu Akbar. Dhe ky madhrim i yni, karshi Allahu të baraka wa ta'ala, duke e madhru madhnin e Allahu Gjellu Ala, duke e lartësuate, duke e falendru, kjo e tëra bëhet nga robi, përshka këse robi në përmjet madhrimit që i bën Allahut, e shprej falenderimin e ti që Allahu e ka udhëzu robin në Islam. Dhe në thëtë, ne gjatë muajit Ramazanit, këtë ngjenjë, edhe këtë përjetim e kemi ende më të fuqishëm, se ne derisa agjerojmë, ne e madhrojmë Allahun dhul xhelal dhe e falendrojmë në vazhdimsi Allahun që Allahu na mbushi zemrën dhe mendjen që ne të agjerojmë. E në veçanti, ne po shohim për fat të keq se në mesin ton ka edhe të atill dhe fatkeqësisht është një numër kogja i madh të cilët nuk agjerojnë. Dhe kur ti ishe njerëzit të cilët nuk agjerojnë dhe nuk e kanë vetdijen e duhur për agjerimin, atëherë ti kur je duke agjeru Ramazanin e falendron Allahun subhanahu wa ta'ala dhe e madhron Allahun pa reshtur që Allahu dhul xhelal ty të udhëzoj, Allahu të japi dritën dhe imanin e duhur që ti të respekton urnin Allahu dhul xhelal dhe të jesh prej robërve të Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Sejid Kutub rahimahullah në librin e ti madhështor fi dhilal il Kur'an, thot wa fi lafdhët të këbiri inda intihaj sijami khususie gjelile, thot Allahu dhul gjelal në ka obligu pas përfundimit të muajt Ramazanit dhe të agjerimit ne ta madhërojmë Allahu dhul gjelal si kur janë të njuhura të këbiret që ne bëjmë të këbire mas gjithë namazit dhe gjatë gjithë kohës mas Ramazanit. Thot Sejid Kutub, obligueshmëria e tekbireve dhe të madhërimit Allahut te baraka ve teala pas përfundimit të Ramazanit dhe të agjerimit ka një specifik të veçantë, nga se mushrikinet kur shkonin tek zotnat e tyre dhe provonin të afrohen tek zotnat e tyre, tek idhujt e tyre, ata ofronin ushqim dhe me gjakun e atyre shtazve që i prenin për idhujt e tyre i zhytnin zotnat e tyre apo i lynin zotnat e tyre me atë gjak. Kjo ka qenë ai mentaliteti i gjahiljetit. Thotë ndërsa muslimoni vepron të kundërtën, nga se muslimoni
i është robi Allahu Dhul Gjelal dhe muslimoni refuzon adhurimin e idhujve nga se është rob vetëm i Allahu dhe vetëm Allahu e adhuron dhe kur muslimoni thot Allahu Akbar e madhron Allahun dhe bën tekbir ai sikur se me tekbirin e ti sinjalizon se ai e adhuron Allahun me agjërimin dhe e falendron Allahun Dhul Gjelal pasi që e ka përfundu obligimin e agjerimit dhe në të njëjtën kohë denoncohet dhe distancohet nga idhujtaria dhe adhurimi i idhujve. Dhe në fund është kjo pjesa e fundit e ajetit la'allakum tashkurun. Dhe ju madhrojeni Allahun me tekbire, duke qenë falendërues se ai juve ju udhëzoi. La'allakum tashkurun. Ndoshta ju do të jeni falendërues dhe mirënjohës ndaj Allahut Dhul Gjelal. Ulemaja sikur Tahir ibn Ashur në tefsirin e tij At-Tahrir wa At-Tanwir thot la'allakum tashkurun, kjo ndoshta ju do të jeni falendërues dhe mirënjohës, është më e përgjithshme se ajo pjesa e parë e ajetit dhe ju madhrojeni Allahun Dhul Gjelal, nga se kur robi e madhron Allahun Dhul Gjelal, atëherë ai njëkohësisht edhe e falenderon dhe shpreh mirënjohje ndaj Allahut te baraka wa taala. Madhrimi i Allahut subhanahu wa taala bëhet nëpërmjet anës deklarative kur robi e shpreh dhe e madhron Allahun Jalla wa Jalaluhu, ndërsa mirënjohja ndaj Allahut subhanahu wa taala ajo atëherë nuk mbetet vetëm në anën verbale deklarative, mirë po ajo edhe shprehet dhe manifestohet praktikisht duke ofruar muslimoni sadaka, duke bë vepër të mirë, bamirësi e kështu me radhë. Dhe madhërimi dhe mirënjohja ndaj Allahut Dhul Gjelal janë kuptimet më të larta dhe janë kuptimet më të fuqishme që kanë me të vërtet kuptimin dhe esencën në ditën e Fitr Bajramit, kur robi praktikisht e madhron dhe e falëndron Allahun Dhul Gjelal pas një muaj ibadet, pas një muaj plot obligime dhe detyrime, dhe në ditën e Bajramit del faqebardh para Allahut te baraka ve teala, krenar me plot dinjitet, i gëzuar, i mburur që ka përfunduar obligimet dhe detyrimet ndaj Allahut Dhul Gjelal dhe është i gëzuar dhe e pret shpërblimin prej Allahut te baraka ve teala. Allahu Dhul Gjelal e pranoft agjerimin dhe ibadetet tona në përgjithësi. Ju dëshiroj agjerim të lehtë e të pranuar dhe iftar të këndshëm kudo që gjendeni. Ju të nderuar dhe shumë të respektuar vëllezër dhe motra, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.